Krimi i zgjedhor ishit blerjes së votës. Këto raste që janë raportuar zyrtarisht nga, le themi, kreu i policisë së shtetit, i ka komunikuar vet edhe për treguar rëndësin që ka në këto zgjedhje për të parandaluar të lëkrimi. Me gjithë se si rasti Himarës, deri tani nuk kemi parë, le themi, operacione, stimulime, hetime, paraprake, për t'i paraprirë këtyre lëkrimeve. Të duke që kësaj radhe do të ketë më shumë vëmendje, Gerti? Vëmendje në fakt po të referohemi me shifrat e sa po ofruara në hapësirën publike nga Drejtori i Përgjithshëm i Policisë, ka pak krahasuar me vitin 2021. Më pak vëmendje të institucioneve. Për momentin, sepse kjo është për parandalimin. Jo, vëmendja, atëherë, të qëndrojmë një minutë për të bërë një analizë. Dhe kemi mundësi për të krahasuar me çfarë ndodhi në zgjedhjet e fundit për kuvendin e Shqipërisë. InfoChip mbështeti të gjithë procesin e dokumentimit të kallëzimeve dhe në finale pati 291 kallëzime për vepra penale që synojnë zgjedhjet. Prej tyre, prokurorit e rrethëve dhe SPAK-u regjistruan parafërsisht gjysmën e tyre si procedime penale. Në SPAK, Partia Demokratike çoi diku rreth pra në mos gaboj me 130 raste i kallëzoi në SPAK dhe një sasi më të vogël në prokuritë e përgjithshme. Ka një tkurrje nga zgjedhjet e mëparshme në këto zgjedhje të tentativave. Atëherë, ne duhet të kuptojmë që referimi i 54 rasteve që sapo raportoi Drejtori i Përgjithshëm i Policisë përkon vetëm me kohën e fushatës zgjedhore. Ndërkohë që periudha zgjedhore përmbledh kohën e fushatës zgjedhore, ditën e votimit, ku pritet të jenë çështjet e numërimit të votës, pra të numërimit gabuar të votës, pengimit zgjedhësit, fotografimit kartës së identitetit, ushtrimit palishëm të po themi ndikimin ndaj zgjedhësit për të orientuar në një mënyrë apo në një tjetër vullnetin e tij për të zgjedhur pro apo kundër dikujt. Mandej kemi edhe procesin e numërimit të votave, ku përgjithsisht edhe aty. Ku përgjithsisht në këtë të fundit është vetë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, i cili ka tagrin për të mbikëqyrur deri në 10% të totalit qendrave të votimit për të parë nëse ka patur probleme apo jo, për të administruar, për shembull në do të thënë përshit blerjen. Deri kur është risku për shitblerja? Shitblerja e votës, sipas doktrinës dhe përmbajtjes që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i referohet në mënyrën se si adreson çështjen, mund të ndodhë dhe ndiqet penalisht edhe shumë kohë përpara fushatës zgjedhore. Pra shitblerja e votës mund të fillojë në një kohë të papërcaktuar dhe jo domosdoshmërisht në lidhje me kohën zgjedhore. Koha zgjedhore ka një veçori. Ne e dimë kur fillon, kur konsumohen zgjedhjet dhe kur përfundon, përkohë me momentin që shpallet rezultati i gjithë qendrave të votimit, nga 92 KZZ që ka Shqipëria. Në procesin mandej të asaj se si gjurmohet, hetohet krimi zgjedhor, nga përvoja jonë, nga viti 2017 e deri më sot, ka një ose asnjë rast i cili të jetë ndjekur penalisht dhe të ketë marrë ndëshkimin brenda periudhës zgjedhore. Gjithçka ndodh ose përpara ose pas derisa çështja shkon në kalenda. Për shembull, përzeta viti 2021, pati nga totali 291 kallëzimeve, vetëm dy raste të hetuara kanë qenë respektivisht shitblerje vote. Pra, vetëm këtu Prokuroria e Shqipërisë, SPAK-u respektivisht, ka patur sukses për të hetuar plotësisht çështjen e proceduar dhe të hetuar, e ka çuar në gjykatë dhe kanë marrë vendime jo të formës prerë, pra është mbyllur çështja vetëm në shkallë të parë, proceset janë edhe sot në ankimim, rasti dy drejtorëve të Dibrës dhe rasti një ish deputeti të ish LSI-s në zonën e bllokut në Tiranë që morën. Kjo që tani kemi tentativa në Shkodër. Muaj respektivisht. Punonjës, le të themi, do të thënë ka disa tentativa historia, dhe ka disa persona të hetuar. Historia e krimit zgjedhor ka tentuar të jetë më tepër një fabulë ose pjesë e narrativës, sidomos gjatë kohës fushatës, ndoshta për të promovuar efektin psikologjik që qytetarët të përmbahen dhe të mos konsumojnë vepër penale, si kurse shitja, blerja e votës, por dhe ato 15 parashikime, si bje respektivisht 13 parashikime dhe tjera, por rezultatet e të dënuarve, pra po të ndalemi në statistikën e personave që kanë vuajtur për dënimin, janë të pa konsiderushme. Janë shumë të pakta dhe mund të themi që të vetmet sukses, prokuroria, pra SPAK-u, ka shënuar në shit blerjen e votës dhe jo në vepra të tjera penale, dhe gjithashtu, në rastin që ne komentuam sot, ky përbën gjithashtu një precedent të parë, pasi
është i avancuar përmes teknikës së simulimit. Okay. Sa kanë qenë në arrest nga këta? Sa kanë mbetur brenda në momentin kur fluar etj? Atëherë, praktika sugjeron që kush ka, sidomos rastet e konsumuara në flagrancë, sikur sa i Dibrës, ju e kujtoni, u rrethua nga mbështetësit e ish kandidatit për deputet Xhelal Mziu, në atë kohë pati kallëzime, kundërkallëzime, janë marrë më një herë në po themi është dhënë masa siguri sa arrest në burg. Mandej, nuk e di sa mund të kenë vuajtur në burg derisa kanë dalë në gjykim. Pa, dhe nuk i domethënë nuk flasim dot për vendimet formës prerë, Gerti e tha në fillim që janë procesen nga shkalla në shkallë dhe nuk dim kush sot është masën, në burg. Masën e sigurisë fillestare, pastaj kanë arrest në burg. Ngjarjet janë konsumuar disa në flagrancë, por po ti referohemi dhe ngjarjeve të praktikës me simulim që ne njohim, pra atyre ngjarjeve mund të jenë disa, por çfarë instituti njeh? Përgjithsisht aplikohet masa arrestit në burg. Nuk do abitesha që 313 të mikpriste kandidatin për deputet të bashkëfitojmë, në Mosgaboj, Fredi Beleri, referuar gjithmonë praktikës. Pra, vetëm shitblerja e votës dua ta theksoj ka mundur të marrë një konkluzion në gjykatë. Gjithë të tjerat bien rrugës ose bien arrest. Po le të ngelemi tek shitblerja e votës. Meqë le të themi krimet e tjera zgjedhore, manipulimi etj. Mund të fillojnë në një fazë tjetër të procesit.